Nga 22 qershori deri me 7 korrik, të gjithë prindrit që duan që në fakt duhet të regjistrojnë fëmijët e tyre në ciklin parashkollor dhe në klasë të parë, kanë këtë mundësi. Është kjo një kohë kogja e rëndësishme për secilën familje që ka një fëmijë për të dërguar për herë të parë në shkollë, dhe është një kohë që kemi nevojë të marrim këshilla dhe mendime nga ekspertë të fushës, të cilët sigurisht na tregojnë më shumë, na flasin më shumë për qasjen që duhet të kemi ndaj fëmijëve tanë dhe për sjelljen tonë, e cila është qendrore, që fëmijët ta shohin me një sy pozitiv dhe që nga kjo fazë të fillojnë ta duan shkollën dhe jetën që i pret në pak muaj. Për të folur për këtë çështje, për të folur për këtë temë që sigurisht ka shumë e shumë për të thënë, un kam kënaqësinë që sot me ne kemi profesoreshën, psikologën, doktoreshën që gjitha njohën më të mirë të kësaj fushë, un do të thoja zonjën Mimoza Shahini. Faleminderit shumë që jeni sot me ne. Faleminderit për ftesën. Dhe për të pasur sa më të afërt këtë proces, për të pasur sa më të dashur në të njëjtën kohë, do thoja, kemi vendosur që të kemi edhe një edukatore me ne, që është Arbrisha Beka, edukatore në shkollën Ajm Frashti këtu në Prishtinë. Faleminderit shumë Arbrisha. Faleminderit edhe juve për ftesën. Doktoresha, tash që është një fazë gojja e veçantë, me shumë stres, me shumë pikpyetje në kokën e prindërve së pari, më pas edhe tek fëmijët. Mund të jetë si një proces i zakonshëm, regjistrimi i fëmijës në shkollë, dikujt mund t'i tingëllojë diçka e thjeshtë, një palë dokumentash dhe kryet puna, por në fakt është një ngjarje e veçantë në jetën e secilit fëmijë dhe me tekst të veçantë tek prindrit e tyre që ndoshta e kanë pak sfiduese këtë kohë. Po, Dona, është e vërtet që është, dhe më thë, një moment i rëndësishëm jo vetëm për fëmijën, por është këthyre në moment të rëndësishëm edhe për vetë prindrit, sepse jetojmë në një kohë ku prindrit tashmë fillojnë të investojnë shumë koma për para, se sa me regjistru fëmijën, se në cilën shkollë të qojnë, fillojnë dhe hulumtojnë nëse shkolla i përgjigjet pritjeve të cilët ata kanë për fëmijën e tyre, që që me të vërtet kjo regjistrimi fillon në fakt që në qerdhe tashmë, por në parashkollor dhe në klasën e parë sigurisht që ka një peshë matë madhe, për faktin sepse fëmija veç se fillon dhe integrojt në procesin e edukimit, sepse ne edhim që kjo pjesë është obligushme, ndërkohë që pjesa e qerdhes dhe e kopshtit akoma nuk është obligushme, dhe për këta arsye, mendoj që dita e parë e regjistrimit qoftë në parashkollor, qoftë në klasën e parë, është e rëndësishme për vetë fëmijën, për karrierën e tij akademike, por në anën tjetër është edhe për rritjen e fëmijës, sepse fëmijët shkojnë në shkollë vetëm për të mësuar, për të shkruar dhe për të lexuar, por aty është vendi ku ata rriten, është vendi ku ata krijojnë lidhjet e para me bashkëmoshatarët e vet, krijojnë lidhjet e para po dhe me vetë mësimin, me mënyrën se si ata futen në procesin e nxënjes, dhe në anën tjetër krijojnë marrëdhënie të reja me mësuesin apo me mësuesen, e cila është apo i cili është një person shumë i rëndësishëm në jetën e fëmijës. Kështu që për këtë arsye mendojmë që prindrit e rinj tashmë veç kanë filluar ta kuptojnë që përpara se fëmijën ta regjistrojnë në shkollë, të fillojnë ta përgatisin në një farë mënyre për të qenë më e përshtatshme, sidomos fillimi, por kjo nuk e vendos në vlerë absolute se përsëri mbeten fëmijë të cilët kanë vështirësinë ballafaqimet e para, qoftë në parashkollor, qoftë edhe në klasën e parë, sepse varet shumë nga mënyra se si janë rritur, nëse kanë qenë më përpara në institucion, nëse janë rritur me babysitter, normalisht që tani ato duhet ndajnë me grupin dhe kjo është një eksperiencë e re me ta, por gjithsesi mendoj që prindrit janë vetëdijsuar deri diku se është e rëndësishme që të kultivojnë tek fëmia, për para se të shkojë të regjistrohet në parashkollor apo në klasën e parë, që ta shikojnë shkollën si një vënd në të cilin ata do të rritën dhe do të mësojnë gjëra të reja, do kenë shok të rinj, do kenë një mjedis të ri. Një jetë të rinj në një farë mënyre. Sigurisht. Lexova që në këtë kohë, nga studime të ndryshme, hulumtime që janë bërë, në fakt, prindërit rikthehen në fëmirin e tyre. Sepse është një proces të cilin ata jetojnë në detaje bashkë me të veçlit që kanë. Shiko, është pak komplekse kjo, për faktin sepse mos harrojmë që po jetojmë pakës në një periudhë që quhet periudha akademizimit, ku prindrit janë fokusuar jashtëzakonisht në arritjet akademike të fëmijëve, dhe në përgjithësi një pjesë e madhe e prindërve, nëse flasim për pjesët urbane më shumë se sa rurale, veç kanë filluar me prezantu fëmijën në përkurse, duke e çuar në kurse nga më të ndryshmet, duke i kriju fëmijës një mini shkollë përpara se ta fillojnë shkollën. Dhe nuk mendoj që shumë e dobishme kjo,
për faktin sepse fëmia humbet shumë nga fëmiria e vet. Ndërsa për sa i përket prindërve të cilët mendojnë që të çuarit të fëmijës në klasën e parë apo në parashkollor dhe të projektojnë nevojat e tyre tek fëmia, kjo është goxha problematike për fëmijën, sepse unë mendoj që çdo njeri është unik në mënyrën e tij. Fëmiu nuk mund të jetë si prindi, nuk mund të jetë kopje e prindit dhe në këtë rast edhe pritjet e të dy personave do të jenë komplet të ndryshme. Kështu që është shumë e vërtetë që ka një pjesë mirë të prindërve të cilët ndoshta në jetën e tyre nuk kanë patur një shkollë shumë të mirë, nuk kanë pasur mundësi që ta zgjidhin shkollën. Investojnë jashtëzakonisht që fëmia e tyre të ketë një shkollë të mirë, një shkollë private, një shkollë më bëhet një proces shumë i madh i përzgjedhjes së shkollës, por në fakt unë mendoj që nëse flas për veten time, unë jam edukuar në një shkollë publike, në të cilën kam patur fëmijë edhe nga komuniteti, kam patur fëmijë nga nivele të ndryshme sociale, por kjo nuk më ka penguar që të bëhem as profesor, as të mbrij jetën. Fakt ka bërë më të fortë. Po. Kështu që ndonjëherë më pengon fakti që prindrit më shumë preokupohen për me kriju grupacione, pa fillu fëmijë akoma shkollën, duke krijuar këto grupet elitare, duke vendosur fëmijën në të. Dhe në fakt mendoj që e dëmtojnë fëmijën për fakt sepse pritjet që ka fëmia tashmë në një mjedis elitar janë komplet ndryshe nga një fëmijë i cili shkon në shkollë për të rritur dhe ku të gjithë janë të barabartë. Prandaj duhet që prindrit të kenë shumë kujdes në përzgjedhjen apo në qasjen të cilën ja bëjnë fëmijës, duke i treguar që shkolla jote është shumë e mirë, aty janë mësuesit shumë të mirë, aty janë fëmia e filanit, e filanit, e filanit. Në të vërtetë kjo nuk i bën mirë fëmijës, sepse fëmia që në moshë fare të re, do të thënë parashkollor po e po, mëson për diversitetin. Mëson për rëndësinë që ka me qenë ndryshe prej tjerëve. Mëson se si të mësoj nga të tjerët, por edhe të jetë i dobishëm për të tjerët. Kështu që nëse prindit bëjnë këtë lloj projeksioni atë që s'kan mujt me mbrit vet, duhet ta mbrin fëmijët, mendoj që këto pritje janë shumë të larta dhe ndonjëherë pesa shpeshherë e ngulfasin fëmijën edhe i krijojnë fëmijës një ndjenjë që unë duhet me qenë i suksesshëm se s'bën, sepse prindrit e mi po paguajnë parë, prindrit e mi po më çojnë në shkollë dhe pastaj kjo krijon një lloj çarje midis fëmijës edhe prindit. E që rezultatet sigurisht i vëre më vonë. Arbresha e përmendet dhe doktoresha është një proces i tërë, është një fazë komplet e re për fëmijët, por edhe prindrit, regjistrimi në klasë të para, po edhe parashkollor. Dhe unë them ata që vrejnë më së miri, emocionet e prindrëve, emocionet e fëmijëve, janë pikrisht edukatorët, apo mësueset në shkolla. Nga ajo që keni punuar ju, që keni përjetuar, po besoj që keni shumë për ndarmini. Në vitet e më parshme, regjistrimin e kemi bërë së bashku me psikologën e shkollës, është edhe psikologja mbështetëse, edhe bashkërisht i kemi vlerësuar fëmijët edhe kanë vendosur për regjistrimin e klasës së parë ose në parashkollor. Ndërsa tani, regjistrimi bëhet vetëm me njëri prind. Dhe është diçka që po besoj pandemia ka ndikuar pak në këta aspekt, apo jo? Po, për shkak të pandemisë, është obligative që vetëm njëri prind të mbledh dokumentacionet edhe të shkojë të regjistroj fëmijën. Si po reagojnë prindrit në rastet të tila, cila është qasja tyre? Unë kam dëgjuar që ka të tila që thonë, kisha pas qef që ajë mësusja tjetër, që ma ka mësu djalin e madhë, ose qike në shosës tem e me pas mësuse djalit ose të vajzët. Po ka kërkesa edhe të prindrëve, edhe të tila. Bile, po e them një fjalë që ma ka lanë babi, tash vetë se nuk jeton, thoshte, faleminderit, thoshte që fëmia nuk ka të drejtë me zgjedh prindin, pse mos ta zgjedh mësuesen. Këtu e kemi psikologën, e cila ndoshta edhe kjo, po gjitha mësuesit janë të mira. Edhe prindrit duhet të binden që mësuesit janë të mira. Dhe unë po duhet të mbes pikërisht tek prindrit. Është ajo faza kur po përsërisem, kërkojmë të gjejmë mësuesen më të mirë të mundshme, atë që e kemi idealizuar ndoshta në fëmirin tonë. Dhe një gjë e tillë në fakt është pothuajse e pamundur në kohët e sotme, se cili jemi karakteret ndryshme dhe ndoshta një mësuese që neve nuk na pëlqen, as pak mund t'i përshtatet shumë më shumë fëmijës tonë. Pra duhet kemi kujdes në mënyrën se si ne flasim para fëmijëve tonë për mësuesin, për shkollën, për nëzënësit e tjerë, sepse shpesh dëgjoj që thonë ti do t'jesh më i mirë në klasë.
e që në fakt, që në atë fazë duket sikur japi predispozitat mison që ti duhet t'jesh mbi gjithë tjerët. Po, kjo është një lloj tendence e në përgjithësi e shoqërisë sonë për me bë përzgjedhje. Tani, çështja është që prindrit sigurisht që duan që ta kenë një mësuese të mirë, për faktin sepse kështu sigurohen që në momentin kur fëmia shkon në shkollë, ai apo ajo do të marrë mësimet më të mira të mundshme, do thotë dhe sepse nuk është e thënë programi mund të jetë shumë i mirë, por nëse një mësuese nuk është gjendje ta implementoj programin, atëherë dhe fëmijët do të vuajnë. Sepse në praktikën time klinike për shembull kam plot fëmijë të cilët janë thyer pikërisht nga mësuesja, e cila nuk ka patur aftësi të mira komunikimi, nuk ka ditur që të krijojë kohezion në klasën e vet, që kjo ka sill pasaj çarje brenda klasës dhe fëmijët nuk janë ndier mirë. Ajo çka një prind kërkon është që të gjejë një mësuese e cila din ta trajtoj fëmijën me dinjitet, din ta trajtoj atë në mënyrë të barabartë me të tjerët, pa diskriminuar për shkak të gjinisë apo për shkak të statusit financiar apo sepse ne jetojmë në këtë vend. Çfarë do lloj ndryshimi të cilën ta ketë fëmia me fëmijët e tjerë. Por mendoj që është një lloj rahatie në vetvete nëse një prind e din që mësuesja është shumë e mirë. Nëse mësuesja është e përkushtuar, por nuk jam me atë për shembull që në një klasë të mblidhen të gjithë fëmijët dhe të gjithë prindrit të tubohen edhe t'i vendosin të gjithë nxënësit e mirë në një klasë dhe pasaj klaset e tjera të vinë duke rënë. Sepse në fund të fundit, mendoj që edhe ai fëmijë i cili nuk është shumë i mirë me mësime, apo ndoshta që nuk vjen nga ndonjë familje e pritshme për disa prindër, edhe ai fëmijë ka me tregu shumë. Edhe jo vetëm që ka me tregu shumë, po mundet me qenë edhe shumë më i mirë edhe se disa të tjerë. Pra, mendoj më shumë që kjo lidhet me thjesht me zonën e komfortit që të cilën e kanë prindrit nëse zgjidhin mësuesen e mirë, ose nëse zgjidhin dhe shkollën e mirë. Sepse ne e dimë, mbështetur mbi studime, që shkollat të cilat janë për shumë më në periferi, janë më të rrezikuara, janë në dizavantazh në kuptimin e sigurisë, në kuptimin e qasjes së fëmijëve, për t'i çuar duhet më shumë, duhet ndrosh dy autobuza e tjerë. Kjo që në një farë mënyrë mendoj që është një breng normale që prindrit të kenë për të zgjedhur mësuesen e mirë dhe shkollën e mirë. Por ajo çka nuk është normale, mendoj unë, është të vendosësh pritje tek fëmia kur fëmia akoma nuk e ka filluar shkollën. Në këtë rast atëherë fëmia mundet me mundi jo i lirë për me qenë vetja e ti, por duhet gjithmonë të performoj një vete e cila shkon në raport me atë që kërkojnë prindrit. Pra, unë duhet cilë mirë, unë duhet marë peshqe, unë nuk duhet bëj asë një veprim i cili shkon në desh pritjeve të prindrëve. Për këtë arsye, në shkollë, sistemi ju në shkollës, ka dhe dy javë para pregatitore në mënyrë që fëmija të takoj mësuesen për para se të filloj shkollën. Dhe në ato dy javë, fëmijët bëjnë aktivitete, takohen me mësuesen, pisa dhe prindrit takohen me mësuesen, që që kryojt një loj relacioni në të cilën prindrit shikojnë edhe pritjet e tyre. Por, ka një loj tendence, shikojnë, të prindërve të zgjedhin mësuesit që janë më me eksperiencë, ndërkohë që edhe mësuesit të cilat janë të reja mund të jenë shumë energjike, janë shumë pasionuara, janë shumë të mira, por gjithsesi është e drejtë, nuk ka edhe sens për të bërë një lloj analogjie, nëse ju shkoni për të blerë një fustan, sigurisht që përpiqni të zgjidhni më të bukurin. Nuk shkoni me zgjedh. Kjo që edhe me prindrit është e drejtë e tyre në mënyrë që të zgjedhin shkollën më të mirë, klasën më të mirë, edhe mësuesen më të mirë. Por duhet të kenë shumë kujdes sepse në fund të fundit kemi një lloj, mendoj unë, është problematike në kulturën tonë. Sepse ne kur e mësojmë fëmijën për me çun klasën e parë, po besa tash edhe në parashkollor që mund pengon bile jashtë zakonisht, është që prindrit e çojnë me shprehjen, tani kemi shkuar në shkollë, aty duhesh me nejt urt, s'duhesh me lëviz nga banka, aty kemi mësuar me shkru, aty kemi mësuar me lexu. Asnjëri nga prindrit nuk i thot fëmijës që ti kemi shkuar në shkollë më kënaq. Sepse aty ti ke me gjetë gjërat të cilat nuk ke mujtë me gjetë në shtëpi. Dhe kjo në një farë mënyrë e frustron fëmijën pa e fillu hala shkollën. Që prindit duhet të jenë pakës më të lirë, duhet të krijojnë më shumë hapësirë fëmijës për me kuptu dëshirat e fëmijës. Nuk është e thëmë se unë e du me e qu fëmijën në shkollë private, ndoshtë ai fëmijë dënë me shku me një fëmijë që ka qenë në Çerdhe, ka qenë në Kopësh për një kohë shumë gjatë, e ka patur në Lagje, dhe më thënë fëmijë duhet anë, dhe jo gjithmonë tjetë ajo tendenca që fëmija jem duhet me qenë manalë që të tjerët. Që po mendoj që në të drejtën legjitime tyre për të zgjedhur duhet kenë kujdes,
sepse fëmijët po hapin një dritare të re në jetën e tyre, dhe për të hapur atë dritare, ata duhet të ndihen të sigurt për të eksploruar gjërat e reja, duhet të ndihen të sigurt për të besuar në njerëz se cilët janë ndryshe prej tyre, dhe duhet gjithashtu të ndihen të sigurt që të besojnë në veten e tyre që mund me mbri gjëra dhe atëhere kur nuk janë të peshqes, edhe atëhere kur nuk mrin me qenë të urë gjithkohën dhe ngucen do njëherë në shkolla, apo bëjnë do një gabim, sepse është në natyrën e fëmijut. Që për këta arsye, mendoj që prindrit tanë duhet të më mirë të informohen për rëndësinë e shkollës, sepse shkolla sot nuk është orientuar drejt rezultatit. Tani shkolla është drejtuar drejt procesit. Pra ne po kërkojmë që të krijojmë një fëmijë i cili din të zgjidh probleme, një fëmijë i cili ka personalitet dhe karakter të fort dhe din të ballafaqohet me situatën, dhe një fëmijë i cili përgjigjet nevojave të shekullit të 21. Don ky shekull nuk kërkon për me ditë alfabetin përmendshëm dhe me ditë tabelën e shumëzimit përmendshëm dhe je më i mençuri. Pra, kemi një ndryshim në kërkesat që kemi ndaj fëmijëve. Që mendoj që dhe prindrit duhet të ndryshojnë, kanë filluar të ndryshojnë, kanë filluar, por gjithsesi akoma mbeten domthon problematik, për shembull kur shkojmë për me testu fëmijën te psikologu në klasën e për klasën e parë më shumë, fëmia ime është shumë inteligjent dhe zakonisht pyet, "Ok, tregom çfarë bën shumë inteligjent fëmia thon, po din me shkru dhe me lexu." It's ok, kjo është një pjesë e funksionimit të fëmijës, po a është i përgatitur fëmia emocionalisht për të përballur me bashkëmoshatarët e vet. E aty pasaj ne duhet të diskutojmë gjëra gjatë që fëmia ka inteligjencë shumë fisht, fëmia mund të di shkronjat, por mund të ketë papjekuri emocionale, nuk din, më thënë, si atë shkronjën ku ta vendosi, si ta përdori. Prandaj themi që prindrit e sotëm duhet të jenë më të vëmendshëm, më të edukuar, të interesohen më shumë për shkollën dhe të bashkëpunojnë. Fati që ra koronavirusi, pavarësisht se nuk është mirë me e thonë, po ne them që në këtë të keqet madhe ne fituam një gjë shumë të madhe. Prindrit më në fund kuptuan rëndësinë e edukimit të fëmijës. Ata duke u marrë vetëm me fëmijët në shtëpi, kanë kuptuar që edukatorja në parafillor, që mësuesja në klasën e parë, nuk është një person që harxhon kohën me një fëmijë, por është një person i cili punon me 20, 30 apo 40 fëmijë. Dhe ata e kanë parë që për ta kryer një aktivitet, ju është dashur ulë me fëmijën, është dashur me qenë sa më të hapur me fëmijën, është dashur me gjetë materiale. Do të thënë prindit pak a shumë e kanë kuptuar që edukimi i fëmijës është më kompleks se sa me mush një fletë pune e me mush do shkronja dhe do numra. Që në këtë aspekt mendoj që jemi me fat për këtë rifillimin e ri që na pret në shkolla. Adresha përmendi doktoresha faktin që puna e mësuesve, bashkëpunimi i prindërve, kjo pjesa e fundit që e kuptuam edhe më shumë vlerën tuaj, na bën të mendojmë se sa e rëndësishme është qasja e edukatores ose e mësuesit ka shik këtyre fëmijëve të cilët për herë të parë janë në shkollë, sepse jemi dëshmitar që jo gjithë fëmijët në vendin tonë kanë gjenë pjesë të themi e kopshtit apo e qertës, ka të tillë të cilët për herë të parë kanë një mësuese në shkollë dhe është shumë e rëndësishme qasja që duhet kemi ndaj tyre. Çështja puna e edukatoreve shpesh e koncept është më shumë emocionale se sa arsimore ose edukative, si aty edukata hynë edhe të emocione, si që përmendje dhe doktoresha, ne lidhemi me ata fëmijët. Ka shumë rëndësi adaptimi, takimi për herë të parë, qasja e parë, është shumë e rëndësishme tek fëmijët, emocione, dashnia që ju dhurohet, që ndoshta shpesh e them, ka me mësu gjatë gjithë jetën, po to emocionet, lojra, dashuria, se cilin ka një edhe se jemi të rritur të gjithë i dojmë. Pa tjetër, shoqë që sa fëmi qajnë në fillim, si reagonin dhe i tyre? Po tash fëmijët janë të ndryshëm, edhe duhet të se cilit t'ja gjejë mënyren, bashkëpunimi me prindër gjithmonë duhet me pas prioritet, edhe tek një trekënd që pedagogik gjithmonë ka funksionu. E pysë për shembul prindin që ka i pëlqen fëmijës, dikujt ndoshta i pëlqen një zemër, edhe mu i mi prej, dhe zemrat vogla, që për ne janë vogla, për për ata është mjaftushëm, mere ke zemër, njësër ki ma këti prapë. A je din që njësër ka marë prapë edhe me atë zemër me ma pru të shkolla prej shtëpisë. Gjithmonë, bojmë diçka që me pas një kontakt shpej shkollë edhe me pas një bashkëpunim. Ajo që po më pëlqen kohëve të fundit është që në kohën të azëm kurun isha nëzënës që kishim notën 4, 5,
një është dysh varet cilën e meritonim. Tani po shkruhet arritje. Arritje plot. Arritje plot. Janë ato mimikat që i gjejmë në emojt e ndryshëm nëpër rrjetet sociale dhe jo vetëm. Dhe më duket që këto po e bëjnë edhe më të afërt nxënësin me mësuesin, sepse kur merrnim 5 disi e kishim në piedestal mësuesin dhe ishim më të largët me njëri tjetrin. Ne bëjmë vlerësime të ndryshme, se pastaj dalim te pjesa e vlerësimit. Vetëm fëmijës vetëm një diell t'ia vizatosh me kurorës, ai për ta është arritje shumë e plotë. Sigurisht. Edhe Ministria e Arsimit vlerësimin e fëmijërisë së hershme e ka vendosur deri në moshën e hershme. Deri në moshën 8 vjeçe është fëmijëria e hershme dhe deri në atë moshë është vlerësimi me arritje e plotë. Dhe po du të mbes pikrisht të këto të temi e moj, të këto figurat, të këto zemrat vogla që përmendi edukatoria Arbresh. Loja është baza më e mirë e një edukimi si në aspektin social, ashtu edhe në aspektin psikike shumë të tjera për fëmijët tanë, doktoresh. Loja me mësuesit, por me tekst të veçantë me prindrit në familje, sepse kur e kultivojmë atë në familje, mandej kanë bindjen që e kanë shumë më të lehtë dhe pranimin e kësaj loje në shkolla. Shiko, unë them gjithmonë që loja është baza apo themeli i zhvillimit të një fëmije. Lojën nuk kemi nevojë t'ju mësojmë fëmijëve, sepse fëmijët lindin me nevojën për me lujt dhe përmes lojës ato arrin që të mësojnë. Kjo që çështja që ndron në ndryshimin e mentalitetit në raport me arritjen e dijes përmes lojës dhe jo arritjen e dijes përmes aktiviteteve edukative strikte ku janë me ngjyros, me mbush, me bonumra e tjerë e tjerë. Tani, për fatin e mirë, edhe njërë tjetër, kërkoj ndjesë që po them në Covid, me vendosjen e platformës online, me edukimin në distancë, në të cilën pjesën më të madhe të aktiviteteve që kemi bërë në shtëpi, ka qenë mbështetur mbi lojra, mbi aktivitete kreative, atëherë prindrit, mendoj unë, ka ndryshuar mentalitetin e prindrëve, po dhe të vetë edukatorëve, që ne mund të arrim një nxënje të caktuar, edhe duke shfrytzuar lojën si bazë të aktivitetit. Për faktin, sepse në lojë fëmijët hynë më natyrshëm. E dyta, loja nuk është mjedis në cilën ne gjykojmë apo paragjykojmë dikënd. Tjetër është që loja na jep mundësin me qenë spontan, me kriju aty për aty, me pas imaginat, me pas do të një mbështetjet bashkëmoshatarve tonë, por edhe të prindërve në këtë rast. Tani, çështja e duhet andajmë. Çështja e lozjes midis prindërve dhe fëmijëve. Në përgjithësi prindërit tan nuk janë shumë lojtësak, përdore terma, nuk kanë fort qejf me lujt me fëmijët e tyre, sepse ndoshta këtë gjë nuk e kanë mësuar as në fëmirin e tyre dhe tani ju vjen shtirë për me lujt me fëmijët. Megjithatë prindrit e rinj janë pak më ndryshe. Ata janë më aktiv, por gjithsesi përsëri kam ato dyshimet e mia dhe të jem e sinqert, ka ndodhur diçka para 2 ditëve. Në ambulancën time vjen një fëmijë 2 vjeçar. Dhe më befasoj që fëmija filloj të lumtonte komplet zyrën time, t'i mblidhte të gjitha lodrat ku do që ishin, t'i vendoste në tavolinë dhe t'i tregonte nënës me shumë dashuri, ishte vetëm 2 vjet, çdo lloj lodre që i vendoste ja tregonte, vendoste në tavolinë dhe për mua ka qenë një surprizë shokuese, për faktin sepse ky fëmijë mbas disa viteve vjen shoh fëmijë që luan me lodra. Për arsye sepse nuk më ndodh që shikoj më fëmijë 2 vjeçar që luan me lodra. Sepse fëmijët 2 vjeçar luajnë me iPhone dhe gjithkohon janë të vendosur përpara televizionit dhe u çudita shumë atë sa i kërkova leje prindit i them, "A muj me fotografu se për mua surprizë?" Tha nëna e vet, "Tha unë nuk i jap telefon djalit dhe djali im nuk e njeh telefonin." Edhe pse ishte 2 vjet. Dhe megjithatë ta kam kritikat jashtëzakonshme nga shoqëria, nga familjarët, që pse nuk po jap telefonin. Dhe për mua duk jo logjikshme që një person i cili bën veprimin e duhur kritikohet. Ndërkohë që fëmijët e sotëm kanë humbur nga loja, sepse janë bërë fëmijë pasiv, prandaj kemi fëmijë më obez, kemi fëmijë më të shëndosh, kemi fëmijë më pak aktiv, ose kemi të kundërtën, fëmijë që janë tepër të gjallë, fëmijë që janë të pakontrolluar. Dhe mendoj që kjo është influenca e teknologjisë dhe prindrit luajnë shumë pak. Pra, prindrit duhet kuptojnë që të luajturit me fëmijën është mjedisi më i sigurt që fëmija me eksploru veten e vetë, me arrit njohje të cilat a i ka nevojë. Ndërkohë na duhet të ndrojmë dhe mentalitetin e edukatorëve. Për
faktin sepse kemi padur një trajnim tashim mos fundin bilojën dhe rolin e edukatorës. Do thot, kemi padur një loj presionit prinderve dhe edukatorët dhanë dorheqe nga nevoja e tyre për t'i bindur prinde që është e nevojshme që në parashkollor fëmijët të mos mësojnë numra dhe shkronja. Fëmijët në parashkollor duhet mësojnë kuptimin e numrave dhe shkronja dhe t'jenë të gatshëm në klasën e parë. Që kemi një loj përplasje akoma dhe kjo është e lidhur, definitivisht është e lidhur me kohën, me nevojën që kanë prindrit për t'i treguar kujshisë dhe njeri që fëmija jem din me shkru, fëmija jem din me lexu. Në faktë më duket shumë e rëndë për moshën e tyre. Është e pa drejtë, është shumë e pa drejtë për një fëmi 5-6 vjeqar që t'ullet 2 orë gjatë kohës online dhe t'shkruaj numrat dhe shkronja apo të mbushi fleta pune me ngjyrë. Ne nuk jemi kundër fletave të punës, nuk jemi kundër shkronjave dhe numrave, po jemi kundër mënyrës të mësuarit në këtë formë. Pra fëmijët duhet mësojnë përmes lojës, duhet mësojnë përmes aktiviteteve kreative. Çdo gjë është në shtëpi për të mësuar fëmija. Në këtë mjedis në cilën neve jemi tani, me njëherë ne shohim shkronjën V, shohim shkronjën A, shohim shkronjën O, shohim numrin 0, dhe me thënë gjdo objekt që është përreth nesh përfaqëson numër, përfaqëson shkronjë. Që që prindit nuk duhet brengosen ka të shumë dhe t'i kërkojnë edukatorës që të mbushi fleta, fëmija të shkruaj dhe t'i bëjnë presion edukatorës që duhet mësojnë gjëra tila. Pra ndaj loja është vendi ku fëmijet mujnë me mësu shumë ma letë, shumë ma mirë edhe shumë ma sigur. Dhe tjetra, të gjithë ne kur luajmë me fëmijet knaqemi dhe vetë. Shumë e vërtet. Që që kjo knaqësia jonë, sepse loja ka princip knaqësin. Momentin që fëmija shef që mami po knaqet, babi po knaqet, e knaqet ma shumë. Sepse ne kemi rritur fëmijë dhe shohim në busqeshje në sytë e tyre. Në kohën ku shohin edukatorën duke busqeshur, edukatorën që po lunë po bërtet si ta, ata marrin ma shumë zemër, ata bëhen edhe ma aktiv në lojën e tyre. Ndërkohë nuk e kuptoj, shpesheri ju them dhe edukatorëve, si mund quhet lojë kur ti hynë në një klasë me 30.000 dhe nuk dëgjon as një zë? A ka sens që janë 30 zërat vegjel aty, 13 energjia, 30 energjit ndaja dhe aty është qetësi. Pra, loja mbetet baza e të mësuarit dhe këtë nuk e kemi shpikur neve, sepse në shekuj loja ka qenë baza e filozofisë, ka qenë baza e të mësuarit, baza e gjithë gjëje. Unë e di që kemi shumë për të folur në këta aspekt, saj përket... Po? Unë të shtaj diqka. Është rëndësishme se ditën e parë që i marim fëmit në klasë, ne ju të regojmë prenderve mënyrën që shmësojnë. Qështë është rëndësishme me mësu për mes lojes, edhe qështë fëmit duhet me mësu pa e di që përmësojnë. Kjo është esenca e të mësuarit në edukimin parashkollor. Po, e zbulojnë, se duke ledzu edhe duke hulumtimet të ndryshme edhe temen e masterit, tani edhe doktoratën e kam të mësuarit për mes lojes në edukimin parashkollor. Shë që ka shumë rëndësit madhe. Është diçka që duhet jetë e natyrshme, që rjedhë dhe nga dalë. Unë e di që kemi shumë për të folur për pjesën e lojes, e tha edhe doktoresha është diçka esenciale që nuk e kemi shpikur ne të shekullit 21, por që nga koha kër ekziston një dhiju ndoshta. Kjo fazë që në fakt përsho në bashkëbisedim me kolege, me familjar, që gjithë janë të interesuar për një libër që duhet lexoj fëmija, ose për një x lojën që duhet ta gjejë ndiku, sepse i është kërkuar nga mësuesja apo mësuesja. Si po veproni konkretisht ju në këtë rast? Ju prepezoni fëmijëve, prindërve të ndryshëm, për kur ju kërkojnë këshilla sigurisht në këtë aspekt? Fëmijët parashkollor nuk lexojnë. Ata lexojnë... Jo, sigurisht, bashkë me prindrit. Po, nuk do të thotë që një libër që e kemë o në shtëpi, ta ketë edhe doktoresha edhe ti edhe tjetëri. Librin që e ka, me gjëra që i kemi në shtëpi, e përshkru një ngjarje. Mund t'ja ndamin në gjysë ngjarjen, ta vazhdojnë në mënyrën e vetë, ta përfundojnë në mënyrën e vetë. Kjo është rëndësishme për zhvillimin e fjalorit në edukimin parashkollor. Ndoshta, do thot, kjo çështja e librave lidhet me dy komponente. Lidhet e para me komponentën që Ministria e Arsimit ka patur në pilotim një paket e cila kanë qenë shumë libra që prindit është dashtë me i ble, për me i pas në shkollë, që mënyrë që fëmijët t'i plotësojnë ato, dhe që jemi në procesin asaj rishikimit kësa ideje dhe të shikojmë mos dalim me ndonjë ide më novative se sa me ju dhonë fëmijëve libra më ashtu. Dërsa, kur është qështja për librin të ledzuar, që libri është shoku i fëmijës dhe fëmija duhet ta kultivoj edukatën e të ledzuarit që kur është bebe,
Shumë e nuk do të thotë që leximi vjen kur mëson shkronjat. Leximi vjen që në momentin e parë kur ti je në gjendje me konceptu figurën, sepse në fund të fundit leximi është simbolik. Ti ke mësuar përmes shkrimin e mësuar. Tani çfarë ndodhësh që prindrit kërkojnë ti blejnë libra shumë të bukur fëmijëve, edhe të lypin nëpër biblioteka, po fëmijët nuk i shohin asnjëherë prindrit duke lexuar. Pra, nuk mund të krijosh edukat të të lexuarit tek një fëmijë kur ti vetë si prind gjithkohën rrin duke lexuar në iPhone, edhe nuk ulesh për me lexuar për veten tënde diçka. Kështu që çikur janë të vegjël, do thotë fëmijëve duhet t'ua kultivojmë këtë. Dhe si kultivohet kjo? Së pari krijohet tregimi. Nuk krijohet libri i pari, po krijohet tregimi. Ta një gjë shumë e bukur, ta ne përpiqemi që fëmijët ta zbulojnë të mësuarin vetë. Jo të themi që jetu e mësu, po fëmija duke e botë, në fund kuptoj që ka mësu diçka të re. Dhe kjo vjen pikërisht nga tregimi. Nuk është kot nina nana, konga që ne aknojmë bebes, sepse fëmija fillon dhe kryon nocionin e, jo vetëm të këngës, por dhe tregimit. Që unë mendoj që prindri duhet punojnë shumë. Nuk duhet shkojnë të zjedhin librin, sepse libra për zjedhur kësa të duash. Por ti duhet ta kuptosh fëmijën tënd, duhet dish kush janë nevojat e fëmijës tënd, sepse një fëmijë mund të ketë pasion kafshët, një fëmijë tjetër ka dinosaurat. Mund ti shkoni i blen të kundërt tënd dhe fëmijës nuk i krijon interes ajo. Kjo nuk do të thotë që ti s'duhesh me marr gjëra të reja për me zhvilluar interesa të reja. Kjo që duhet kenë shumë kujdes fëmijët, se është një shtos që shkon e blen librat me metra, një ngjyrë bezhe, një ngjyrë, një metër ngjyrë të kuqe. Kjo që libri është miku i fëmijës. Për shembull, juve ne në Shqipëri kemi patur kur na ka rënë dhëmbi, që bjen dhëmbi i parë, zakonisht është fut një libër poshtë jastikut. Ju fusni 5 euro. Ose fusni, nuk e di unë, e kam parë. Apo uhajdhe në shpesë. E kam parë, po, e kam parë si gjë. Kjo që do duhet që t'jemi matë kujdesshëm në pjesën e prezantimit librit, të dashurisë për librin, të dashurisë për tregimin, se nuk është e thënë që duhesh me bli libër. Çdo prind mundet me shpik një ngjarje, një nga jeta e përditshme. Ato janë edhe më të bukura. Po, janë edhe më të bukura. Mundet me modifiku një histori nga fëmiria jon. Pastaj ne kemi një, do të them, një histori goxha të pasur dhe mund të marrim edhe nga historia. Prandaj çështja në tregim, është çështja në mënyrën si e prezantojmë librin. Jo ne japim fëmijës shkon parashkollor, japim një çantë të madhe me librin dhe më falni, me libra, dhe pyes veten unë, a i kisha dosh librin nëse më kishë rëndu në shpinën ti me shumë, nëse është obligative unë me mbush qatë liber edhe me u bo stresu se në familje për me mbo detyrat e shpis. Pra, kjo nuk është prezantimi dashuris ndaj librit. Libri ka tjetër synim. Libri në mbush, ne përfundojmë një libër edhe mësojmë gjëra të reja, dëgjojmë historinë të reja, jo të gjithë kemi mundësi me shku në plazh, po çdo fëmijë kemi mundësi me i tregu një ngjarje buzdetit. Do një çdo kush mundet me shkuën Londër, po të gjithë kemi mundësi me i tregu fëmijës një tregim për Londrën. Me një botën në përgjithësi. Eksakt, do të thënë tregimi dhe leximi kanë për qëllim ta pasurojnë fëmijën, të arrisin imagjinatën, dakor, sepse jo gjithmonë me vizitu sende, jo gjithmonë me paluanin, jo gjithmonë me shkuën kopshin zoologjik. Por çdo gjë mund të kthehet në tregim, aq më tepër tani që kemi mundësi të jashtëzakonshme për me kriju histori e për me bë. E që kam bindjen që në momentin kur fëmijët i bëjnë krye personazh të këtyre rrëfimeve, atëherë bëhet edhe më i bukur. Edhe më i bukur. Ka shumë gjëra ka për të folur, ka shumë gjëra kemi për të mësuar, por po duhet të ndalem krejt në fund në një gjë që e tham Kalin si bashkë me Arpreshën, që në këtë kohë vetëm një riprint duhet të marrë ato dokumentat e kërkuara dhe të shkojnë në shkollë që të regjistrojnë fëmijën. Në fakt, nga ajo që kam dëgjuar dhe nga përvojat e të tjerve, di që fëmijët më parë kanë shkuar bashkë me prindrit që të regjistrojnë në shkollë. Ka pasur raste kur kanë takuar edhe mësueset, biseda me psikolog të cilën e përmendet. Krejt këto janë reduktuar në maksimum për shkak të situatës në cilën jemi. Por si do të ndikoj krejt kjo tek fëmijët? Unë personalisht nuk mendoj që do ketë në ndikim të keq, për faktin sepse fëmijët kanë qenë me fat që një pjesë e mirë e tyre prindrit të cilët i kanë parë vetëm në telefon, edhe kur kanë ra në gjumë, kanë pas mundësi me kalu kohë tani në kohën e Covidit. Edhe fëmijët janë përgatitur që jemi në një situatë të veçantë, sepse kemi kohë që edhe ata kanë filluar. Edhe ata e kanë kuptuar. Që që mendoj që në basë rrethanave ne nuk kemi zgjidhje tjetër, që do të vazhdohet kjo procedurë, por do të jetë shumë e rëndësishme momenti kur fëmijët të vinë në shkollë, në mënyrën se si do hapet tani shkolla, sa akoma ne nuk jemi të sigurt, nëse çfarë do të ndodhi,
por mendoj që edukatorët duhet përgatiten. Edhe ne kemi filluar me Ministrinë e Arsimit për me diskutu disa trajnime specifike se si duhet i presin fëmijët tani pas Covidit, sepse nuk është e njëjtë me atë që ka ndodhur vite më përpara. Domethënë edukatorët dhe mësuesit duhet përgatiten se si të organizojnë tashmë klasën, se si duhet të organizojnë aktivitetet e reja, si duhet të qëndrojnë në kontakt me familjen më ngushtë për shkak të rrethanave, se si do duhet të edukojnë fëmijët në raport me vetkujdesin, sepse ata janë mësuar tani në shtëpi, por jo në shkollë, kështu që edukatorët dhe mësuesit do të përgatiten edhe për këtë, por mendoj që shoqëria jonë do të bëjë përgatitjet e duhura që në shtator, nëse është mundësia për të kthyer, por edhe nëse nuk është, përsëri ne do të jemi në kontakt vazhdimisht, do thotë programi i edukimit në distancë vazhdimisht jep informata se si duhet punuar me fëmijët, çfarë duhet bëjnë edukatorët, kështu që është jemi organizuar të gjithë. Tani një gjetje ideale nuk ka, por mendoj që në një situatë në të cilën ne jemi, do të përgatitemi dhe të bëjmë më të mirën të mundshme. Albresha, kjo pikpyetje e madhe e fillimit të vitit të ri shkollor sigurisht ka një efekt edhe tek edukatorët, tek mësuesit. Po besoj që ju jeni në këtë fazën ku veç keni filluar të themi të planifikoni orën, të mendoni se si do duket kjo dita e parë fëmijëve në shkollë. Jemi duke pritur gjatë trajnimit doktoresha vetëse e ciku se Ministri Arsimi do në japi udhëzimet edhe ne do i zbatojmë sepse është më e mira e mundshme që janë duke punuar. Është stresuse për ju? Është stresuse, sigurisht është stresuse sepse është viteve të tjera e ke pas fëmijë të afër, e ke pas dikush ka qajtë, për shembull kemi pas fëmijë që ka pas prind që ka thonë fëmija im kur s'ka me u adaptu, ka qenë për shembull fëmijë që nuk ka qenë shqip falës, ka qenë vështirë edhe për të, edhe kur ka ardhë e kom marrë një poster edhe i kom thonë e gjuhën angleze, a mund të më ndihmosh ta vendosim, nuk po mundem vetë, jam lodhë pak sot, edhe ardhë më kanë ndihmu, ditën e nesërmen ka ardhë me lule të vrapu, po du me shku në shkollë. Të thotë se cila edukatore e ka metodën e vetë, mënyrën në cilën i bën fëmijët me da shkollën. Qëllimi parashkollorit është me da shkollën. Unë uroj që t'ja arini kësaj që është gjerë zakonisht shumë e rëndësishme. Dojë të edhe diçka të përë? Gjithsesi, ne jemi të vedishëm që rikëthimi tani në shkollë i fëmijëve, edhe për prindit duhet jetë kjo, nuk do t'jeti letë. Nuk do t'jeti letë për faktin se një pjesë e mire fëmijëve tashmë kanë ndërprerë mësimin e rregullt duke krijuar mësimin në shtëpi, duke krijuar tash përshtatshmërin me rutinën e shtëpisë dhe do ta kenë të vështirë të kthehen në klasën e parë, për shembull për ata që kanë qenë në parashkollor. Megjithatë do të jetë vështirë edhe për edukatorët, sepse nëse ne vazhdojmë me këtë situatë, ruajtja e distancës, kjo e bën edhe efektin e vetë, se nuk mund t'i afrohesh më fëmijëve siç u ke afruar ose ti për çfarë duhet, do duhet të kemi kujdes, por mendoj që do duhet punohet bashkë edhe prindrit të jenë të kujdesshëm që të përgatisin fëmijët për këtë situatë dhe të qëndrojnë në kontakt vazhdueshëm me edukatorët se çfarë duhet të bëjnë. Për arsye sepse kemi rritje në shkallës së ankthit tek fëmijët, e mbi gjitha të ankthit të ndarjes nga prindrit, sepse Covidi ka sjellë rrezikun për jetë. Dhe një fëmijë i cili është 4 vjet, 5 dhe duhet të hyjë në parashkollor, ajo nuk është një gjendje që t'i japi sens që japim neve Covidit, që është shkëputja nga prindrit do të sjellë edhe probleme të reja, prandaj prindrit e janë sa më të kujdesshëm. Nëse shfaqen simptomat e ankthit, nëse fëmija e ka të vështirë të qëndrojnë në shkollë, do duhet që të konsultohen me profesionistët. Sigurisht që të gjithë psikologët e shkollës do të jenë të angazhuar fuqimisht në rikthimin në shkollë, dhe ndërkohë dhe Ministria e Shëndetësisë, po edhe Ministria e Arsimit po përpiqen që të marrin masat për krijimin e një strategjie. Në fakt ne po përgatisim një plan veprimi për një vit në mënyrë që t'ju vim në ndihmë sa më mirë popullatës në këtë kohë pandemie, dhe aty janë paraparë shtimi i resurseve për psikologët në shkolla, por dhe psikologët e tjerë të cilët do të ofrojnë ndihmë. Unë e di që kemi shumë për të folur, më ka një kur tash më minutat për këtë bisedë. Ju falenderoj shumë për kohën që keni gjetur sot për ne. E di që keni angazhime secila në fushën e juaj. Tashmë doktoresha, profesoresha, si doni thoni, ka fazën e provimeve, përveç takimeve të shumta me ata të cilët ka nevojë. Shumë faleminderit që ishit sot. Faleminderit. Unë kisha pas qef, më i falenderu prindërit, se me të vërtet kanë bërë një punë të mrekullueshme me fëmijët, kanë qenë çdo herë të gatshëm. E kemi marrë përgjigjen 10 natës, ja ka ndodhë, ja ka marrë
fëmijave telefonin mësuese, shikoma bicikletën, edhe na kemi bë punë të mirë, po edhe prindrit kanë punu punë të mrekullueshme. I falenderoj shumë prindrit me cilët kem bashkëpunu. Gëzohem shumë për rezultatet që keni pasur. Faleminderit shumë që ishit sot me ne. Edhe një herë, po ju rikujtojmë, prej 22 qershorit, më saktësisht po përmendim datën e fundit deri me 7, korrekt, gjithë ju që i keni fëmijët në moshën e duhur për të qenë në parashkollor apo në klasën e parë, duhet të shkani që t'i regjistrani. Rregullat e reja kërkojnë që të jenë vetëm një riprit në mënyrë që të mos ndikojmë në përhapjen e mëtim të COVID-19. Për mënyrën se si të sjellemi ndaj fëmijëve, për çastin që duhet kemi në për zgjedhjen e shkollës, për zgjedhjen e mësuesit e shumë e shumë të tjera, unë po besoj që na keni dëgjuar dhe uroj vërtet shumë që kjo bisedë të ketë pas një efekt pozitiv tek gjithë prindrit, me tekst të veçantë tek prindrit e ri, të cilët sigurisht për vete, para vete kanë një, të themi, një sfidë, një rrugëtim me shumë shumë emocione bashkë me fëmijët e tyre, në të cilët mund të jenë në klasën e parë apo edhe në parashkollorë.